Ju nuk e dini se si bohen muçkat M'duket s'keni ngju hala për çuçkat Mirëmbrëma telespektatorë të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e 8 të Natkastit po çuçkat. Mirëmbrëma ne pimie, faleminderit që vazhdoni të na bëni subscribe dhe mos harroni të na bëni subscribe prap. Like, Facebook, Instagram e në TikTok. Po. Po ashtu. Dhe për të gjithë ju që po ashtu, bravo Jena. Për të gjithë ju që nuk na shikoni ditën e premte dhe jeni djem dhe vajza të klubeve të natës, ju mund të na shihni në çuçkat.mk dhe aty keni të gjitha informacionet. Respekte për ju regjia. Ku je të kësho me regjia? Alo. Në Stamboll, midis Stambollit. Në Stamboll. Në Istanbul, a? Na ke lon neve vetë këtu si arpaxhika. Po, ma ju e atë që energjia e një startit pa mua ti. O, ai ku ngrejt në gjithë ato procese. Po tash. Kur jam aty nuk bëni kështu. Natyrale, po do tapim në te motiv se shumë larg duhet energjia të përçohet. Sa kilometra larg? E çojmë 883 kilometra fiks. Megabajt për sekond. Gosti var që shej. Se është me një qytet Mendoj Stamboll është ama Stamboll jo sa Maqedonia, kështu që ka pak qëshit. Tjetër regjia do pej që një sente po, si Nuk ka bash, nuk e di çfarë po si e bëni pa mua kështu, si si mund të koordinoni pa mua, do me jesh. Regjia nuk ka be problem, plemja juj ka bo shumë moshkull në familje mendoj. Bere që atë verë Shumë shumë burra i. Mazi te kishe fkat djalin e Mingjoston, i cili është këto karshi Kamera nuk e shef telespektator të nderuar se është pak i maroshët shoku jon ose djali Mingjos Hajdarit. Ama unë prap do u përshëndes. Përshëndetje, Besfort Hajdari. Përshëndetje. Dhe keni një zë radiofonik shumë bukur. Shumë faleminderit. E, është djali Mingjos i Hajdarit, prandi. Po, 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 e vërtetë. Plus asaj, me ku hiç më u mërzit se ta ka mush karriken, fort e mirë, boll. Është veç zi isto si tej. Po bile bile në Siza ka vëndohu. Ama Sizat nuk i ka si ne kështu. Për televizi. Për televizi. Pa i ka me dioptri. Ja, qysh bën? Do të thonë mund ta vazhdoj edhe një javë, ha? Mendoj shpirti jot e din, a don ta vazhdosh a nuk don ta vazhdosh, ajo up to you. Se mbi lersën. Shumë pa lidhje mi kështu jemi bu si ato ke Eurosongu, kur e hapin botën. S'ka lidhje. S'ka lidhje. Vetëm më mësohesh me gishtin në vesh ashtu. Se Stambolli e Greetings from Istanbul. Se e ta e pa. 12 points goes to Eastern Kushkat. Ah. Veki ka njerëz Stambolli, a? Po një 20 20 kusur milion. Eu. Ashtu, a? Shumë miljet. Pak ma shumë se ne. Pak ma shumë se ne ka. Po. Ashtu. Nja 20 milion ma shumë se ne, një sherr. Ashtu. Një sherr, nuk folim për shtet. To, to nuk kam problem me cenzusin. To nuk kam problem me cenzusin. Ka cenzusin. Ka kiti bakrash. Del, del me një metro stacion e kap cenzusin. Del me një muhall e ka. Vetëm ibnet atje ta kapin cenzusin. Vetëm ibnet. Ato ta kapin. Në cenzusin, kiti ka. E, me që ra fjala, të të kallzoj drejt, unë isha para do vaktesh në Stamboll. Mm -hmm. Ene... A hipa që të shok Stambollin? Hipa isha që kush e për Stambolli. Ene... Te vllai im i dashur, ë uh, aq shumë u lodha, do me thonë, aq kilometre në ditë bojsha, e aq energji harxhitsha, do me thonë, u lishtova për 3 ditë, ene bona bi e thash unë mo këto më dhash zati vetëm për doktor të vi, vetëm për ilaç, valle bile. Që ti vetëm si ke hec je shnosh atje je lishto që që. Më qysh shnosh me ishin, abe shkon atë në Kapali Çarshi me ki, saglom E din, Kapali Çarshi, e din e ti maske krivina. Shkon Kapali Çarshi, unë me nasën, hecim rrugës. Këshia, pale, si u dukëm ne, ishin të na... Si rus, si e dukte Ah, kështu. si rus, bravo. Ishin të na, bile rusisht më folshin. Vllausha. Abicim, abicim, gere, pa një ma ruski, rus, rasha, rasha, thësha, e, baba ka daleve, Arnautën, e, kur i thësha Arnautën, e ftafesh të kitë. Mrej, po, ma beti ishte se te del, del në shëtiqe të thjeshta që, del për të Po bërë... shese dal. Po, për po unë qezi, bravo, për partalla, ose për në një sen, hin me një vend, hina të shof, nuk e di, lokoma kishte kështu sende që i shesin, Kanë e Hina në ve- apotek shesin llokuma. A, hina vllaj të bjia, vetëm të shoh lokomat më duken thjeshta, të di si kanë ato stilat ta po me Turkish drita, delight. Ato delight, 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 full me delight. Thash hajde ti shoh, qysh dhe shoh, ish dola me 80 euro lokuma. Sa? 80 euro lokuma vlla. E na Ato, ato kanë qef kështu llokuma si të imasi. I kanë merak ato me llokuma të regjia. Peki, aty si lo duki i bardh kështu. Llokum. Se e shqipka e tavu këtyre, i bardh. Au vlla, Llokum o te- me kokos. Te hame një rabgjim, shkllup një sen gojë ta provosh. O, shkllup ai tjetri, mu përzitën llokumat. Abe nuk pishmanie, mishmanie u bën aty. Au, au, ne ka lazim, mi diftin njerë me lira sa duhet, tamam njerë sa mra njerë më kapi pak për faqe, abigjim, abigjim. Tha, kë 80 euro. Sa? 80 euro. E në atë qëllon shtremat njeriu, tha, ja ti pagush 80 euro, se te mo... Mo ta ka dhonë llokumin gojë, mo, mora ta pagu. Më kitë mi tha kap njoni Na tha provoj këtë, na provoj atë, na provoj këtë Dula une, A gje... nuk e disha E, nuk e disha qysh u bo për zatin Kur e shoh kam një nellon dorë 80 Sefte euro. shkojsh në Istanbul? Po, sefte shkysh në Istanbul Atë jo është problemi. Hina i mos dorë, 80 euro më pak në gjë. Vallaj bile E në ato llokoma ti hongra odhës Po, më bofshin merë llokuma, të e qysh të Vallahi bile. Se dhe e mash mend për herën tjetër të tap Lilushi tipsa. Kur do shkojsh atje në bollnec me shko zoti më dhash, pazarllëk do bësh me vllai. Si, po s'di bet bëj pazarllëk o. Pazarllëk be do bësh, si s'din të bësh pazarllëk. Vallaj bile s'di Si, vlla, si të si. bëj pazarllëk aja ka vendu çmimin Llokomin që ka që Te me turqen nuk je çaqko se m'sdin, din turqen Di, pak a shumë. marrë vesh, po Do shkojsh sefte si rus. Rus, thuj rus ben, rus ben. Rasha. Në fund nëse ti folish turqe ne patos zdroja çmimin. Asnjëherë në Turqi kur shkon nuk ta difton çmimin e parë që qatë sa është. Ama asnjëherë, as kërkundi. E në restoran bile ajo mund të të ndodhe. E në akullore kur merr sherr ose kallejna kestene kur merr gështenja. Tamam. Çmimin ta ngul. Si, La, unë si, haj, si. Se, si, unë Do më stroma pak kështu. Vjeta par vjet isha në Turqi në pushim. Isha me një shok familjarisht e në hipëm butik. E ne morëm se i maj men 11 partalla, 11 artikla. Po. Bluza, xhempera, majica, ku e di unë qysh. Unë marosha ku se nuk jom, nuk di turqe. Anglisht folsha. Po. E na e turqe i rëshiti goja, tha, i roka këto guskat dhe ta qesim zionin e ditës sot pike këto. Po, E si. unë marova ku se nuk i morr vesh. I mlodha partallat se ate ka një princip, mushteriu i hipën paret mora ti merren aty. Taj ai nuk do më hope mu si mushteri, ama gjoj ku o triku taj. Unë fol anglisht, how much, how much, how much, how much, i mlodha partallat në sta. Kur e po unë atë bëjmë pazarlek, sa duhet kit për këtë, how much for all? Ai tha 490 euros. Oh, Po. E në unë ja thkeva Ti qysh tyrqe. more? Po, taj ai thot çmimin sa don vetë be vlla? 11 pal, partalla, bluza, xhempera, taj sa çish do çi ti. E na ai na boni 490 euro. Mhm. Thash nasıl abici? Do çish 90 euro. Po thash benëm var butik Makedonia ta. Po, e në unë thash mor moll Laleli ku merr tej. Oh. Se Laleli, më shet, ajo pa shetën partallat në Laleli ajo. Thash e në uni, nasıl tha sen Türkçe biliyorsun aman duman ramci bumci 250 euro, 200 euro, a e din sa i mora në fund? Diçi. 110 euro. Kit që që ato partalla. Qysh fole. 11 shtyk ka 10 euro i mora ato. Kit. I fejti najlon, mbofshin me hala sot e kësaj dite i veshi. Pazarllëk do bësh atje me vllai. Pazarllëk. Për se cëllën gjo pazarllëk do bësh. Po, Ja vërdhaja. nuk thon Ja vërdhaja. Ma për. Po, pazarllëk mi valla. këto, mi këto isharet e ti nuk je, nuk je për metropol aty. Je shumë keq. E, no ba unë kom qenë perëndim për shembull, ama ka lindja sikur se A perëndim, to e ne kenaj ku ndrysh pazarllëk. Brenda, kena ai. Ke McDonald's-i me shkruan atë 200 lira të i thoj, ba bo, ja bëjmë 200 lira. Ne ta Po bën qet çmimin. karticën e vet të ke vënë 180. Funksionon pazarllëku. Që unë shkova si do, po pajisje, që më duheshin për të realizuar intervistën këtu. Një holder, një stallak, një një kabel HDMI, një kështu një ashtu. 300 euro. E di sa po 300 euro. 300 A e din, lira. a e din bënë pazarllëk, she 5, 5 euro ka paguajt atje. Qysh 6 do? euro. sa vjen. Me vërtet. Gjeta një dyqan kështu mobileri, si po ne me këto. E na aty thash, abi bën var dyqan kështu si te thash Makedoni, po të Mhm. Me kuristat. Do të thash hit më thash duhet një holder i vogël thash për asallën e një edhe me i kabel. Tha që holderi ne si thash a çan pazar i babu babu. 200 lira, thash edhe me i kabel gjy. Tha s'ko, nuk shesun edhe me i kabel. Kur tu vërtet në vërticion e pash kompjuterin lidhet me edhe me i. Thash që ku i kje, lidhet kompjuterin. Tha e i e ka. E ka Në qenë regjim, kabllin ba. 100 lira, qite kabli. Oh, E qiti ma fetin e dhanë e mora. Ba, Qysh the o? Ato janë tërgovaca me vllai. Po, e, po. Kulmi i tërgovacit është Stambolli, Arabia, Kina e në Italia. More nuk. Ne me këto Itali e në Stamboll shkojmë ka Arabia, ka Kina, nuk Kina shko, ama kulmi do me thonë, don ta testirasish se sa shitës i fort entrepreneur i je. Po. Shko në Stamboll, provoju me ato, ne do të diftoj sa o sati, tetëm dish. Në tetën. Ta nuk e pa, kit, kit e në stilin, e në profesionet, e në tezgat, e në diqonet, në kit i kopje, qita këto. Në dalë të shohish me një si kritik Stambollin, shef një Gostivace, një Shkop, një Bit Pazar, një Po me non interes. qoshe tjetër. Dhe me thonë, një, një, një kopje e shëmtote e Istanbul. E ne kanë në një fenomen tjetër këto këto tregtarët që janë nëpër qytet. Sa është ndonjë pak më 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 i fort, me njerë i thonë, ej, ti baba je për në Stamboll. Dhe me thonë, ti mund t'i bësh bëllin në Stamboll. Championska Liga është. Ama ka në një sen, o, ai që më i forti këto, ai që më i dobti, mendimi jem. Që ato të hajshin o vlla, ato Ma, ato tajnë, o, adi sa në gjonë që difton njeriu 22 milion veta ka atje. Atje ato shesin me vllajnë se kanë fuqi blerse. Po. Këto ne fuqi asnjë sense nuk kina këto. Po Ku më ti be si shesish koordinohen gjitha mil, gjitha ato tregtarë o vlla, si Se si koordinon, unë do të diftoj ke puna im. Afër atje Kapali Çarshisi e ka ki, ka një vend quhet Tatakale. Po. Mm -hmm. Ate i ka dëkondi 200 dyqane me pajisje telefona si, si shesin kështu, fotrolla, folia, gjëja sende. Se cëllën të mort, kit gazdallarët e dyqanave mblidhen mm -hmm. me një bafçe xhamëje se han saballëkun aty. Mm -hmm. E ne i bojnë hazër për javë, nuk për një muj, për një vjet, për një javë i bojnë hazër çmimoret e artiklave, që po, di që qysh dhe shesin. E ne më i rën vesh me vllajn, 200 veta më i rën vesh me njëri tjetrin. Si mundet? Po mundet bëlla kompromis ato shesin jabanxhive, nuk i shesin gjalit tezë, gjalit si da më i rën vesh unë me te. Te thua herë më shkin ja bë ma pak ma lirë mua. Shoq më kje, shoq kit shoqin anë këto. Unë s'kam Po. mushteri jabanxhi, kit i njoh njerëzit e ne su shesin çat sa don te. Po. Ato Je kujt e ngul. ta çajnë kestenen baba. Tarantish. Tarantish. A këtu në Gostivar ina një 30 telefonxhi, mendoj. Para janë kasinot, po vin butiqet, masi telefonxhit vi. Po, e vërtetë. Ne ina, se Besfortin e kina këtu, populli nuk e shef se na është ex uh, është Telefonxhi. survivor telefonxhi. Si shputoi pi kësaj pune, 30 telefonxhi me njëri tjetrin, me pas mundsej, ha, kështu. Kejcin njëri tjetrin. Asal ke telefon gjito ne ke biznese tjera. Ke tjerit nuk e di, se unë kom lind telefonxhi, ala jam telefonxhi, taj qysh do sosim një Allah. Interesante. Ki thot se koordinohen regjia, a ishin, a janë me vërtet koordinohet andia? Koordinota, super koordinota. Më Se vërtet. ai, ai, ne në nëse nuk e ka një artikull ke dyqani vet, ai thot, a kje valla këtë, pret 5 minuta shkon e merr ke kojshiu ta bite. Po. Duke ne si ke kojshiu se s'ka muhabet. S'ka E muhabet. thot s'kom, e se thot s'kom, po thot kërkom do si vasë në gjashë, më shyrë të kon tjetër. Elbete, a. S'ka s'kërkondi, fallë që janë Respekt për regjie. Po, e vërtetë. Të shefe, aq koordinohet si jon, ma kanë prevarën e mekin e kanë, ja kanë qitë fjokët, e kanë rrok pinot, i kanë thonë e të të shes fjokët. Po, I si ta bon me? Nuk, Tu ka përcej, ene nali, tha, abi, turk mısın, thash, yok, Arnavut. Shumë tha, face njosh, për të kotë, ta bëj qefin. Po, me po. Më je qysh punon, tha, te, pika i, Më je Tarka- Tarkani i Maqedonisë. Në, qysh punon, tha, te, thash, ben şarkıcı, abi. Şarkıcı, popstar. Gel ta yapacağım bir popstar gibi frizura, tha. Po, Se, si. Në fejti, brenda, te. Ja ka lisho. Nësi, lishë kojnë ka të te, nësi, lu, e. Ah, Shtatë herë ma ka lajt krem, po. po, si. Nuk e shparit shamponin ai me meki? No, që që shparit me ma pa ngrejt, tha, të shmera të shkuj. Jo, tha, bekte, një masë të të ndoj, tha, Pe në miqin, për Wow, buke. wow, wow. Unë do ta Qefi më Ja, ja ka shpërlaj krejen, mo, shtatë herë aty, po. Pik, pikto vin termi i muhabetit, ta kanë shpërlaj Pjat krejen. maskën, prej 10 minuta. Prej 10 minuta ta tha atë maska, në mshiti për jashtë ta prej nga një cigare. Po. Aty kërshi kishte një shok që shete parfima. Hesa pak e në këto, sho parfima të me Au. E kishte Pas, dëni pas, pas, pas. dëni çaj gji aty me domofon që i fkasin Cëngër, atë? cëngër. Ti teme llokumat, sun që unë nuk e hongra llokum. Merr vesh. Nuk, nuk. Ama pa shfrytëzova të mirat materiale aty që kishin. Nëse I di Meku pak ma pak ma prefi- pedanti e kështu për kështu situatash. Nuk, te, te e hunsh në thek, pa më pejt sa pra theka. Te det që hunsh. Po. Para do të pejsi sa e pra theka, ene ma pa e mat punën, te edhe unë isha në po. Dhe e qëm, dhe e qëm dhe njerë bashkë këto, dhe e marrim. dhe- Duhet duhet Di japim ju të- ju të tipsa. ditëm çoni. Duhet ju të Ja ditëm. van taksi, mo Nuk, atë e di se ta nizim piskën e ne nuk kom hip. Nuk kom hip, kom shko me qere private mendoj. Ma E ne me në nuk- taksi me hipet, Pa, ali, duhet di e, si tipish. Si hipet në taksi, hajde. Taksi hipet kom që ka pare. A do më qysh ko, as do më qysh ko me vëlla. Stap ma shumë. E Shko na- kruzhat të rekote, me qarë do din kruzhat si këtë rekote. Ah, mund të ne pa pare që kysh. Si? Hipën qire e pejtën, a i e ka ta hipi, a si e ka ta hipi. Me merr do E godite o me Erdoganin, ja bone pak qefin baba maba gjose, o, o, tha tajpi mi e ki, ai A, vrak. më luj. Si, si zakonisht ato janë kundër atje, ama unë njerë dula pa pagujt hiq. Më vërtet, Po, e ke pse, rok pse ka frekuencën. mundë i Taipit, thash i dememshi, di çakër policia. Hajde. Ma shajti Taipin, më preku në zemër, më preku. Me ki jo, qysh thot me qysh thot Erdogani, se te je atje. E, Erdogani, ke që ka po. Ke që ka, me cëllën. Atje, ja ka shërgu kolarin, vëmënoja më duke. Ah, Me më luj. e na gje, ka ibne, ibne ka pjota. Ka, a? Po, ja kanë shtrëngu golarin, ja kanë shtrëngu. E, interesant. Kur shkon në Turki, e Erdogan deti i bëjlet dhe me këmora ta dita e qysh thot Erdogani. A merr vesh ka kështu. Po ta e Kështu tipsa, Ne- të tipsa tjera. kina marr për atë. Po, së po aty shtot Erdogani. Këto, këtu shofin metro janë vaka, tu vje se problem. Po, interesant. E, këtu vlen muhabeti, do me thonë, Stamboll vlen ai muhabeti, prit 5 minuta se kum jam i satë. Se shumë gushba. Pa, pa i thonë njëru të pek, le 5 dakika, se kum jam i satë, po. Se s'un sasish, po, këtu po s'un sasish për 10 minuta, haro. Nuk, nuk, nuk. Thek Pra, ne nuk e ndroj saatin, thonë, me qera llafi ke unë saati, o po, Njo. njo. Pa, njo duhet të jetë me sa. Me sa Turqi është kënë ato, ha? Lila? Po ato se ndrojnë saatin be, podcast qita atimve nuk bëjnë podcast se ndrohet saati. E ne breket e gjata nuk i veshin ato, mangrofët. a. Ashtu, qysh bëjnë ato podcast për shembull Turqi Lila? Se di, për Erdoganin bëjnë. Për Erdoganin, e po mirë. Erdogan. Je, a e ndrosh bleqat Hazbije? Hazër është Hazbije. Mendoj Më se a është e ndroqe? ndroqe, po se kisja kishte qit teshkat unë e ndroqa. E çova në servis, Te- Stamboll. Te e kishe njerëzve, pse mu ma fuk fajin, e kishe fejt pa pa Stamboll? pa Stamboll trafik. e laj? Po Stamboll e ki, atë afër e ki. Mund t'i jesh Hazbijes. Shkoj ta gjoj vllai se s'prejet këto. mo. Si tha me ki? Shkoj ta gjoj Hazbijen se ja po këtu, nuk njohemi. Po, Mara të ja që ta bësh dhe po. Nuk nuk ka lezet E regjia. ke vendos pa të vish këto me Hazbije? Po të vi se ja kështu, prit pim pim unë pim pim, ju s'njoj, ai djali mi që sa që baj e sella ti ve duk më vetë. Po. Më ai super ja ja çish bën s'dalet na ka Ato janë kënaq. special për mua. Po, po, se, se. Mo harot morësh do një llokum kur do vish pi atje. Mama nuk ti pagu 78 euro. No me 100 lira, pja ti me 10.000 lira. Ama me një kusht të fitungun Do du me ta një shoh. kusht, po. Në Te ja me një herë, ama të fitungun du ta shoh. Qofa më ke rejta nuk. Aha, se e kum paguj. Po. A me nuk ka problem. Me gjithë fitungën. Me me fitungun duar të të shoh këto. Hajde. Devish. Ku devish ber më fshkit nuk jena në shekulli 40, shekulli xizi, në atë jeni. E në collët besoni reshta në këtë vakët. A di s'mo thuj dy herë me vllai. Liebe të këtë mendon se ne qersëza i na, a? Ti nuk je shërthith, ama a s'bie në bom update 2.0 taj. Mëre në, në 4 pik sa dush, bone të kote ki, o Ali. A bakallam. A bakallam. Shema domi me vajt. Shma është këtë telefoni shto, që e Jo, shto në hapat e gruas mi kam. Edhe do një atë Ata s'bien me vllajt se di mua ma ma Atë fitungun. Fitungun Prej që faj kum shto E kije? O, be E kije? Nuk Ke biletën e asbijes E bom Fitungu që even si rad dhe ta diftoj se pjase Nuk, nuk se ti, mo ti kesh paguajt Nuk, 80 euro. bre. Nuk pagun se Lëgëm? 80 euro. Që 79 lira 79 lira. Sa i vin kjo 79 lira? Ku e di një? 8 miliard 2 euro. Gjevo, ruju pak Ruju bes fort se qiti pi lojek. E, E, Faleminderit edhe hapat mi basket. Hajde se hejni regjia Hajde me regjive ku je me nonja lufsha. Sheve, a shef regjia nuk ka Si Alica nuk e keni njes, ka mas Kërkondi nuk keni E po, oni s'ka lidhje ta, ne kujdim ata ata dukmet, ata gjojat. Presh skenografien Hajde me një kom të madh. Hajde bismillah. Një darë trokitje Hajde mi mrama përsëri. Mi mbrama të dashur çuçka tatar. Çaj ku i kom rekvizitat. A e shef nisë zbohet epizoda pa mo? Nuk shkon. Ronte. Nuk shkon, diçka nuk shkonte, nuk shkote. E, kërkoj falje pak që se Hazbia më qiti një dimualla mandi. Ashtu? Ama kryesorja unë jam këtu dhe këtu do t'jem Në mesin ton. dem baba. Përjetësisht. Një aplauz. Faleminderit. Ku e lam muhabetin se në Turqi isha? Shumë Muhabeti me- shumë kilometre ka. Muhabet Stamolli më duket ishte, ha? Pa. Kjo llokumi ishte muhabeti. E, unë këshi llokum. Faleminderit. Që ata? 79 i kishte paguajt. 79 lira sa bën me me euro? Afro 10 miliard. 1 euro e gjys 2 euro afër atë do. 100 euro. E si mundet me dënjoj merr kash lirë dënjoj merr kash O te në aerodrom ti kishe marr ato më lirë do Ma të lirë, kishe prap do të 20 euro ti paguaj. Si mu mangulin për herë me Ka kështu. pa atë si llokuma. e. E. Jalla me non. A vu mor malli për mua. Si no. Po. Për shembull, a e mani mend përpara në shkollë fillore, në shkollë të mesme. Në vaktin tonë mendoj unë. Mushim do do fletore mushim. Si u thoshin aty Ashtu me Lib- pyetje ditar? përgjigje? Nuk ditar, leksikon. Leksikon. Bravo Leila, bravo. Shëtejt të pin klasë në klasë ajo fleton. Jalla që të kishi shkruajt për këtë moment leksikon ju më intereson. Vallej, ku e di venon, leksikoni o leksikon qëte, ma para Leksik- përdor është për çështje, më thom, kështu bezvjeza, po njofton njëri me Unë dek- tjetrin. Dek që njerëzit. fejt këtë ke rubrika diçka çka të ka surprizuar më tepër. A keni diçka që ja ka surprizuar? Jalla, Jo, se unë e kom pak mjegull këtë punën e leksikonit. A i shkrushim emnat ke leksikoni, a ishte kit kështu top sekret? Po anonim. Duket se me një numër ishim, kush o 31, Anonim, kush o duhet, 18. varet. Do dushe e shkrush, e dushe se shkrush. Ama që e dinte ai, se ai që e bonte leksikonin nuk va jepte njerëzve. Kishte se- ashtu messengera, kishte. Ama ai duhet të jetë një njeri i besoshët, me sa e di unë ishte Po, një si, si jepeshte te leksikoni se kujt. Si kujt se kitë zjeza diq Interesant. E, mu- Kështu, më vërtet unë nuk e maj mend, e ku mush për ta mush, ama më vërtet nuk e maj mend atë procedurën se si si kush e merrte iniciativën për ta shkruar leksikon. Dë kush, te si zakonisht kjo kjo leksikonet shkruheshin pi një grup njerëzve, qofshin femna kanë Grup qenë, vajzash se kanë qenë mashkullit më se kanë saktë bë. ato, Grup vajzash Kanë dash ditë për njerëzit tjerë se që që bëjnë. Po, unë çuçkallëk, Po me unë çuçkalleku e në kjo në leksikoni o po unë çuçkalleku e ne kanë bë si do të them, di- anketë është kjo. S'ka pas atëherës kompjutera gjëja sendeve me ki kur i bëshim në leksikonat. Bëshin një fletore me pyetje përgjigje. Ama kishte ke se cëlla faqe, të njëjtat pyetje, ne te e mushe. Kjo, Kjo ishte si e din- zakonisht një fletore me A e drin. din çka qon kjo? Kjo ka qenë si një Facebook i vaktit atë. Që te dusha dal. A? Bravo, bravo. Si një Dimitar rrjet Trokiqi. social, a? A, profilin. Nëse pajtohen. Pes fort në si trusen këta. Da gjon, u da. Profilin e diftoj E, kjo mu ma qon mendën ke një rrjet social, do me thonë, pi atëre ne kina pretendu për një rrjet social ku s'kina dit as për Pentium 3 kur kom marrë në klasë 3 isha i madh isha ma. Jalla thu Si net kur jam bo. Zuckerbergu e ka i ka rënë dorë dhe një leksikon që e ka bo Facebooku me natë. Nuk besoj se çati i ka Besoj, rënë be, dorë no. në një leksikon. Ai ka lujt Nintendo. Ai me siguri. Ama kjo është një farë rrjeti social ku te do të dish se kishte për shembull rubrik atë shembull, ë, cila ngjyrë të pëlqen më tepër, në shkon te ke kit klasa leksikoni, njëri shuj e kaltërta, 32 shumë te pinku, Po, ne te duhesh të ta diktosh nëpërmjet përgjigjeve duhesh të ta diktosh kush kush është. Ashtu? Ashtu e di unë. Po po, po aty aty emri u epshin shkruan. epeshin informatat anonim. Po. A në te aty e gjej që shpirti në binjak. Nëpërmjet përgjigjeve, do me thonë, mu më pëlqen e kuqja, qom kujt i ka pëlqe e kuqja, ma pa te i nis që sllushbat për ta gjetë kusha o 32 kusha o 34. A thonë ta shohësh me cillën pariratën struja, a? Me cëllën kije mutual leksikon. Mutual interes. Ka, ka, ka Ama të bëjë me këtë. Kishte ene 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 pyetje kështu pyetje Që së përgjigjesh. romantiqu. Pa, kush i përgjigjeshte No. atyve pyetjeve ishte ai ma Tarzani dhe një ma babush kështu. Kush ka qenë simpatia jote e parë? Kur e ke bo puthjen e parë? A, A e ke bo? A je dashiruar në shikim të parë? Nëse nuk Në shikim të dytë, qollom dje. Kishte ashtu romantiqu e Kishte, kishte kështu, ama në rrallë dhe kush i pte përgjigjet, kishte të një pak më i maroshët, se një qitë që përgjigjen, e na i bëheshte më interesant. Po, amon, Sepse kur se një binte, qezish. kur binte leksikonin dorë të hasmit. E, Si e, zakonisht ka ra në dorë të hasmit. Kur Demek, binte leksikonin More, dorë të hasmit. bravo se te, qëta e ma kem tek njerë, ka kres fesati ke klasa, e ka gjithë njëni leksikonin, që s'duhesh të t'i bjerë në dorë. Fesati mos, mrena më njerë ke kujdestari, ë, filon, çfarë keni me çfarë keni? Leksikoni i theka, ma që shaba ajo leksikon? Kur ta t'i bjerë kujdestarit në dorë leksikoni, more gjalo, more gjalo, aty për arsimtarët kishin shkrujt qamete, sende, e më thajt, thashe, kitë zezat dulën, u bo një, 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 një tronditje me të ke klasa. Abe, çuçkallëk u modh bëhesh tek e leksikoni. Ene ene ne, ene ne maj mend kemi hungër njerë që tek jako të modh kështu pi profesorëve se bet leksikon. Se bet leksikonit. A leksikona ta mbushni se kishim ne pireqani. A, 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 A leksikon ta mbushni, ma. Ashtu. Këndi njëshet vlen ju leksikon ta mbushni. Se ajo ka mbet juve. A cëlla pyetje ka qenë jo që më interesante në leksikon? Kjo pas dini sen kështu që së një apisht e përgjigje se te No, unë s'kom mush leksikona, mu kanë qenë lart leksikona. Ti. Mi, unë e ditsha ditara. Qysh po, Mos e Personal. duket mund trak trak të Kom lexo mshelin. ditara, të mshel, më mund të mshelin, ama unë kom lexo, ama nuk i kom qit në pa. Ene pse jam pireçani, i kom bajt mbrenda. kom lexo bajt ditara. Disa me dëshirë, disa pa dëshirë, kështu. Ashtu. I kom busha leksikon nuk e mbaj mend kështu do një pyetje. Ditar- Atëherë si co bëhesh Ama ka dale, prit pak, se më kemi keq kuptime natën. Për ta sqaru, o, Për të sqaruar opinion. Te ke vjet ditara personal kështu njerëzve që i kanë shkruajt, që janë rafeja regjistër shkolle. E na ashtu e na ashtu. jo kriminal. E na ashtu e na ashtu. Krimineli. Po. Kriminali kish. Ka ne Se ke ditari i shkollës s'ke çlizoj, sot njëshet e në dishet. I kom përmiso njëshet katra i kom bu. Ashtu. Që që të bëjmë? Jo, kanë qonë gjoja që kanë ndodh ato. Stare nodello janë. Stare nodello. A këto ditaret e, E në ditaret personale, për shembull. qish ke gjetë atë? Qish nuk kom O gjetë. difto do nisa në mora Shumë dashuria të para di unë, ama ma mirë më foli. Po, nuk. Ma, ma, ashtu është. A mbaj mbrenda, a mbaj Dhe mbaj mbrenda, nuk është e ti. Ti do të thoj se ke qenë shumë i simpatizohet A me me një kum llaf. qenë i besueshët. Nuk e simpatizon. Ki ka qenë njëri pi atyve që armiku që marr aft në dorë të armiku, që çki ka qenë. Ki, po, be, po. Bie në dorë të këtij i Ma pa leksikon. ki e ka majt 8 vjet në një në shantazh aty, se betni. E ka majnë fjok. Pa ka E majt ka majnë fjok. U e din kishte një muhabet unë e te në allaj. Ha. A unë e thosha unë e te ne kitë dinjoj. Kitë e mëshin vesh se qish. A pa ma ishe dosjet në në kështu Në sirtare. Në sirtare. No, no, këto i kom dosjet kitë. Ashtu, e na lajti, në? Po, po, fatkeqësisht, e, unë s'kom dash t'i di, ama i di. Unë mendoj se ka ka përcej shumë vaket në te i kanë nisë të përzihen gjë. E na jo mundet, ekziston, ka mundësi. Kanë më lou galet, ha? Po. Ku na qite me ke leksikoni, erë, ma fshkit ku tu, tek leksikoni ishte. O vlla, po kjo bia kur fluturon me këtë bien, mm -hmm. Më duket që kishin ndroa emrin Pegasus, ja kthim. Me atë, me atë No, gjone. Pegasus jo kalmi fjet. Ah. Ajo piktimve tjerëve. Unikon, Ati që i ka unikon. dalë mball Po, si, me brinën. me brinjë. Të si nosorogu qongë. Pegasus kur fluturonën e di si thonë fëmëria të ketë prapa, ma pa turbulenca, ma pa jo bia të fejtë të llugave. Po, si, Kështu tom që tek bicikl ku mund ke tek, vozit. po ve mund tek leksikoni. Po, si, Fuk letra, e din, se s'kishim telefona valla ne, vaktin tonë. me shumë qekët kina qenë. Kur ka pas shoku i Merisht. klasës tim, klasën e 8 telefon, kishte një 82, 83 10. Vona e paska. Shfol, von, po unë jam ma plak se te, o zotni. Po besoj. E ne, Zhoj ne- pjokët i nga la. Kina ja ja. E ne, kur mor njeriu telefon, kit klasa shërbeheshi me telefonin e atij, o vlla. Njoni kishte. Nuk ma plak se te e pa se një grusht hapa i prona. Po si ja ja, i më gjë i kom hapët. Pi Turqia ja kum poroset njeriu. Respekte. Respekte. Që ish respekte be, a dis që gjaliri je bo për hapa, hap pas hapi. Ja ja, bravo, po këto. Njerëzit porosesin qysh nuk gjoja pistamolli, vëlla hapa më poroset. Llokumin e Vlla, morë këto të bëjmë për hapa, këto të bëjmë nuk për hapa, po për pelin, për otroft për ish. A do më bëj një leksikon që të vogël vëlla juve. Një pyetje përgjigje? Të bu Do kështu të na shkruajsh, a? O e kum shkrujt unë, se Si çat be? po unë u thimi gjatë. Ai bon bi. Bile bile, ai ke hasbia atë që U thjeshtë. që u thiqte hasbien. Hop, ke carina aty, ke dogana, ma bëni mu daju, tha te jo, është të kontrolloj pak. Po si. Baru? Ma besën presin. Hop, hipa me torbat atë, tha pasashin. Po. Ja dhash. Thash, pse më nalem, pse dim pse më dam pi shokëve këto. Po si. Tha, veç dysha tha ta verifikoj, tha, a i jetë ai çuçkave, tha se mu duke pilar kështu i njohsha. Ashtu. Po, tha, shish, unë e thash jam sot gotu se më presin në studio. Po. Një duar trokitje për doganjerin. Respekte doganjerin. Keni fjalë miradie për doganjerin, edhe tha Faleminderit veç shumë. next, veç vazhdoni, tha mos e ndalni. Faleminderit, Respekte. Kështu që unë e pata kohë që t'u bëj ë, ca pyetje të shkurta mendoj unë. Sa të më hin shumë të ke se E mbetet pa që. Do me thonë, s- ka sa vjet kini? Pyetje e parë e leksikonit o sa vjet i ke? Unë kom 34 vjet të plota. I gzafsh. unë 36. I kom. 36. E ne hapa pe. E në po, po, po. E taj, sa jeni të nalt? Sa i e bëj nalt? 1.80. Kështu i drejtohet. Shtrembët drejtohet. 1.79. Unë atëri vije Pse te atë kje m- m- me atë motë është? Njësia masë që jam unë. Në ve i shtremët, se tha atëherë ta bëj thashë sapen unë i shtremët, se jam i shtremët jam 1.70, 75 jam i drejtë. Unë mendoj Lila se ki- ka qenë më i nalt. 5 vi. Po, se vetë frizurës një ditë santimetri ka shko. Mu që kjo tofka më ka me ditë Ajo santimetri. Pa këtë 1.78. Pse te kadronin tofka ta më? Një këto, senzori. Ashtu. Okej, sa kilogram i jeni të dashur që shka ta Bashk ose me Çka çka? ke? Unë jam një 95 kom rej, me që Ah, ra fjala, mashallah. kritika kom non stop, 95 kilograme. Të plota? Të plota, trumullakta, 20 i vin ti kem tepër, me kështu shkencë. Me shkencë, te Sham, unë një 75 gjashi, kom. e, super slim Me. fit, a. Te Majki 5 se. të falisin, Biologjki merjo. 5 kg duhet t'i shtysh. Nuk, 80 shumë një, për mu. Mendoj vërtet. si jam mëso me atë kilash. Mësohesh e Kur di sa nesëm mero. 65 kg kish. Valle mësohesh e din sa mero seftë, start jo. i- Sa kishe kur E nesër? vozit 65. vetë. 66. 65. Po. 80 kem rej. Nuk, 76 kom rej. Një 10-11 kg kom mo. Bërë trokitje. E taj, Cëllën e duni ma shumë? Abe se te je ka emocionet më shumë. Unë Ha fol. s'kom hiq emocione në këtë rast, unë i du motrat ma shumë, Oh, Oh, wow, wow, wow. pse a pse s'ke vlla? që s'kom vlla. Kom dy motra. Shikir zotit, si me pas 100 vllazër. Ko me në collën e nonën e baba, ma motrat i du ma shumë. O, Ta kjo. e qysh të thom. Deklarat e rëndë. Kjo në Deklarat e gjoti që rëndë. në plagën e vjetër. Më dha s'kom që shtam qef, i du. Që e ne nona baba e din, e ne gruja e din. Tamam. Kite e din, gruja mund të në xhelozon, ama interesit mish nisht. Përveç se, përveç se mora ta dush gruan. Ah! Los papuçkos. Los, po është ai. Shefe is interes nish nish mis si tha. Ë, ma shumë. Dezinterese për A më ka dale se shumë e bone gruan sikur e kije kështu dashuri sikur mora e kje ta dush. La mora ta dush gruan, ç'është problemi? Po, no, A moment, a, a, a o dashuri demokratike? A? Po, është mora ti, pse çka lidhje? Diktator, diktatoriale. Mora. Mora e kje ta dush. E pastaj vim cocën vlla. Ke e vlati. Ke e vlati. Me E Vlatin vlati. s'ka, a? Me e vlatin s'ka. Nuk e kisha beso, po thojshin Po ishin, dhe ti ta nuk, nuk ndrua. u besojsh. Nuk a? besojsh, ama e vërtetë qonka. Tarantish. Okej. Cili është ushqimi juaj i preferuar? Sarma. 365 ditë me pas sarma i ha. Ka tre herë në ditë. Ka 3 herë në ditë. Ka tre koke sar, Ka tre koke san, pak kos për ki, ashtu vojt për vitët. Fësh, Nën sarma në ditë. A be qish? 365 ditë sa më Shumë bë. Se di. Me mijëra sarma. Sarma me recept Turkia me recept Gostivari, se dallon. Sarma Ene me ka qysh disa gjethi. lloje sarmash. Ka Hmm. sarma me gjeth rushi, sarma me lakën e sarma me gjeth. Po me Pa, gjithë nuk me rosh. gjeth, me lakën thash ene me qep. Me qep. Me Me qep. qep. Ka unë e du gjethin e rushit. Jeshil qish zavetet i kom merak. Pse s'ta edhe kishte shitçin atje kështu konta me gjithë e A, rushit dhe të në bisha. Turqi sarmat i kanë si sallat, mendoj para Para haje haje, i han. po. Ne e kina prima. Kush i Atë- ka zbuluar Jave, ja, sarmë? Se di, do një që i ka zavet fort. E, a çfarë do me thënë emni sarma? Ka dhe një do me thënë? zavetët. Ashtu? Po. Sukulluse? Si i bi Motano. shqip sarmës me e përkthej shqip sarmën, si si E sukulluar. Sukullim. Sukull. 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 Kani laf. Suklla. Sukull. Da ham suklla. E sukulluar. E mbështjellur. Suklla? Për mua ë, do ta kisha veçuar tafçe me lon gullashi. Ama tafçja Grosh. grosh, grosh e bëhet në taf, e ne e Ja, kru- liga të lum në A be- ja punë. Bile të më kishte paguajt një sponsor një kujnë do t'ja thosha në reklamë, ma s'ja thom. Ë, kështu e krujtët më erë pi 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 manash? asaj, po, pi tafçës e qitët në tanjir e ne e përzit me lon gullash. Nuk e di, ajo është një, një Dhe ishe vratu, Oh, o. wow, wow. E ne plus me e shoqëruar me një 4-5 feferon ka morë në kështu si pjuma. A, deni kështu long suxhuku me, me një suxhuk pjeket për mi. Ne kijet atë? Mondet, Mondet? a? mondet, mondet e në një 4-5 qebap, se harova të ta ceki, po e në qebapin Jo në rastisht 90 kg ka atë. Ama unë shumë vërtet e një ka kuzhinat orientale, ka, ka turqi. Grosh. Turkish lokantasi. Ai nuk o turkish a ballkanish është. Turkish, turkish. Nuk i na Sarma, në ene Veneci. gullashi? Gullashi nuk është. Gullashi i Hungarisë. Po, hungareze. A grosha? Grosh është me ki, mendoj. Grosha është shqiptareze më duket se. Po, më ndo, ko, pa është një ashtu ku bëhet grosha më e mirë në dynja. Pa, ka gje, një ka, fasul. ka fasulje dynja si. Gje, bota e fasulit. E groshës, Po, ha. a gje me gazmask duhet hipish. Pse? A gje, grosh han një. E ndryshon. Groshistët rrin brenda. E po super, me, me, me që e lidhe me groshën këto. Para kujt mund ta hash grosh rahat. Mendo të shtej, para kujt mund të qesish gazra fekale. Qo, rahat e lishon. Para shokëve, Ke shpeja? ke shpeja Vende vende. Oh, oh. Vende vende. para gruas se kom problem hiç. Hiç. Hiç u opshte. Ka pas do raste kur e ka qel jogi at. Qeben kështu ka pas një dislokim të hundës. Është remo, ama atë e s'kom marrë. Shoqne, se ne gruas do kisha thonë. Para tjerëve marrë është. Turko. A e ne pse kom një rast specifik me këtë punën e gazrave fekale. Aha. Ishim gjimnas nëse shokët e klasës e din. Ishte një profesoresh, ishte frustiratë shumë keq. Pikujt. Pi nxënësve. Dhe me ne nuk mësojshim, nuk ishte e kënaqët pi nesh. Unë isha ke banke fondit, se di pse. Pse resha ke banke ditë për era, ma atë ditë isha ke banke fondit. Ajo atë shumë na ka shaj, show, na ka ofendou si nxënës. gjë. Unë i kisha kamët tërma. Dhe lishoj një gaz fekal, ama me, me zo oriental. kështu, Me melodi. Si ai Me melodi. Ja bëni kështu. një. Ne më ranë djellat më. Drejt e mor ditarin e në shkoj grupi klasë. Morët artë lirë. Po. E ne do tjera ka, te vdekën. Valle, ama nuk të ishte më difton. E në jo mi hapët shumë Për bashkëpunim. Bile bile me që jemi ke ki leksikoni si leksikoni ti qetë zezat. Një vaket, një vaket, njënje në i niste. Kush, a di ti? Me Brenner? Po Shkët që kom provo. Me që ra fjala për, ka përbërje amonjak mrenda në A, ti ate ka dalë ma bjeti Po. fjak që të ka bitë. Mund ta po. Si i vogël ka qitë fjak ka bitë. Po si i vogël. Respekt, ta zbutim pak situatën, vazhdojmë me pyetjen e radhës. Ë, këngëtari i preferuar. A, këtu e kom pas këngëtar të preferuar i gjithë karave ka qenë Michael Jacksoni. Miqaili, ha? Bile, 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 atë që fantazot isha si i vogël që mendojsha se do një ditë do vije ke shpeja jem si e si kalon dhe fole shqip kështu, lujsha disko, lujsha televizin. Shishir ke majt. Po, kisha shishir, lujsha përdridhesha si ai kështu si bonte ato trikat e Michaelit. E ne von, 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 bile kom qajt, kur vdiq rahmetliu. Po. Michael Jacksoni ka qenë pejka ime e dobët, si këngëtar, si pop star, kështu folim dorën në zemër. Ha? Besoj, unë si di që E përgjigje di- mendohem pi parës ama Justin s'di. Timberlake unë e ke dashtë. Abe Justin Timberlake unë e dusha kur isha në gjimna, unë e ndroj Ti ndron, ti kje, ti me faza je. me E di. faza, dë një herë e du dë një Justin Timberlake, dë një herë e du dë një opera që i këndon, të më varet. nuk Ram di. Lahaj. Ram, po, te e din se Ramin Shuqe komune e dush, po. Ram Lahaj e No. gjoj, e ne... Kishte kishte qenë ki pak kështu më i dalet. Ta kishim qit ma, ta kishim integruar më herët kët. Kishte më, më ishte të kej Haxhiu Pikëllni. Po. Ishte ki me Kisha met maskat, në me ato Killn. maskat kështu të rrinte. Ki krah për krah Aristokrati rond. me Ram Lahajn, atë dhe ishte. Po. Se stilin pak a shumë e kanë. Abe... Si cëllon vikend biletat e rezervot ke So, kon- opera dhe baleti. Kontot nuk i kanë nisoj. Se stilin e kanë. Ai Inshallah i bëhet. fatmirësisht ose fatkeqësisht që qa ajo është, ama ndroj. Për të momentin nuk kom ndonjë favorit muziqal, kështu këngëtar të të kallzoj drejt. Së vte, qish mbi atë e shoh. Respekt. Rusisht kom zonë gjoj vaktin. Po, me Ka ne si ka rokin këtë influenca ruse. Po. Vëmëroja. Ah, ka shtrëngo. Ë, filmi i preferuar. Filmi i preferuar All time. Ah, easy. uh, all time. All time. Shtaj nuk e dia e kanë Alilit njëjtin mendim, ama për mua Godfather ka qenë. Po, e në për mua është. Nuk ka qenë, po është. A? Godfather, The Godfather. Godfather. Atje në Turqie, hotelde kisha Netflixin. Po. Lishot. E në tash si dhe hupish vaktin ndryshe. Vlla vetëm me Godfatherin e hup vaktin. Tre filma, tre ditë. Se ka 4-5 saat një është. Po, si. E në din si i kanë merak ti për këtin turqit atë. Ah, E në po. hop e shoh Miguel e Corleone në aty sirat. Do me thonë, posteri i Godfather. Ma dorën kështu. Po, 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 po. E në atë po shkruan Baba, volum dyshi. Po. Si ve baba. Baba volum njëshi, baba volum dyshi, baba volum treshi. O i saf një kam, nuk kam vira Po me pse ato gjermanisht der padre shkruan aty dhe A, be, Godfather. Der baba. Shkita i shkon aty. Merhaba, merhaba, i thot Johnny Vogel, ai ver bir çaj. Po. Përkthimi atë. Ka cenzurime ka në Turqi atë prandaj. Ama nuk edhe posterin original, ato do me thonë fonti i shkronjave Po kitë vëlla, njësoj. përkthimi oficial është baba, që baba. Baba, Volum dyshi, Ai, volum treshi. Dhe jem ke aktori me që jemi ke filmi, cilën? Unë e kom aktor që... Aktor, cëllën e ki? Zendel Washington. Denzel Washington. Denzel Washington e në ah. shumë për kitë. Lila, American Gangster. Ballum tish. Unë e kom pas qef Russell Crowe, Gladiator. pa Gladiatorin, e kom pas qef. Gladiatolin? Po. Gladiator. Edhe Ose Beautiful Mind. Beautiful Mind, në ajo ka qenë një film psikologjik i fortë kështu. Au, shumë tjetërin e. Po, Jalla, momenti më i bukur i jetës tuaj. E, momenti më i bukur i jetës tim, do me thonë momenti që me vërtet kështu dula pi dinjoje, e pash vetveten e në hina prapë në dinjo, ka qenë kur më ka lindur vajza. Mendoj në unë jam i me të njëjtit mendim, ama mu nuk më ka lindur vajza kur më lindi djalë. Cëlli, i pari ai I diti. pari, ke i diti ishte kështu Haj për ajër, e di nuk bona për zditi, ba, pa ato Bile, diti bile. Për valuba. për valuba. Bile, bile, atë shumë u gëzova sa që uh, nona pjak më kishte vdek, dusha, dusha ta fkas nonën pjak në telefon, atë atë shumë Ishe u hop. për zotin. Tregoj sinqerisht kështu. Unë kësë më thashë ki këndo atë këngë këndo lumë këtë ditë kush e prejt. Nove nuk isha ke këndom ja. Dula okolla spitalit që te që si hopët nuk disha që ish bëj. Pusta unë Respekt, shkrati. respekt. A momenti më i keq? E, momenti më i keq i jemi ka qonë ë, kur mu bo baba operaci, ama nuk ishte do një operaci, ishte një e thjeshtë, një pontomthi. Unë mendova se Shkoj finish. ma ruajti njoja, thësha që ishte bëj pa baba, na, u hina qajta, u Do me qura thonë, veta. si mas kësaj që leksikoni që shnef, se i lidh gjojat, si mas kësaj ki, që shka tatari jonë, para se ti lindet coca, babën e ka dasht më shumë. Po, ku e di? Po, e nona ashtu me. A, No, be ashtu? nonën e don ma shumë. Nonën e Ne don. nonën e du. Mami namazo. është. Lila momenti më i keq. Momenti... Shumë momente të këqija të ke pas, më shumë je ka me jenë. Nuk, mendoj ka si se cëlli njeri kit kam pas, a momentet ma të këqija I ke harro. nuk, nuk i kom harro, do me thonë kanë qenë kur i kom varos shokët ma të ngushtë. Që ato kanë qenë momentet ma të këqija të jetës tim. Ke pas momente, kemi pas në momente të përbashkëta, kështu Po. këqija. Bashkë. Që ato kanë qenë momente që E thaj për këtë moment unë nuk kom asnjë dugme për trosto me vllai, më vin shumë keq. Momentin më të gëzoshëm. E tha, E tham kur i ka momenti le që djali. hopi piskën ki me një Hopi, hopi. Valla në unë e hupa drejt të diftoj. Ej, janë gjoja si jeta vazhdon, po që qa jo. Edhe për ta mërsetur situatën pak, kome në një pyetje për fund. Urnoni. A jeni ngrejt dhe një herë jerm natën e ne keni pa gjoja që nuk do të ishe. Unë do Ju keni diftej, gjanë të vogël. unë do diftej një situatë, unë ngrejta jermen e, e promasha WC-ja. Tu e ne, E na ke konta. Fallaj po. Shio ka qenë një, një... unë tjetër mendim kisha, e në unë jam grej jerm, mendoj. E ne i pak e spalma, Këtë së ke nona, ke baba. Po pa në unë shumë gjoja që s'duhesh të shoh. Li, maj mrenda. Si ishte thënë ta, janë gjoja si ndodhi, e në ato. Një ndarë të rëkiti. Li e që këto. Pi atëherë gjumë se i nuk ka. Pi atëherë nuk pi natën. Si në ditën kimi. Tu dhem më shumë vetvetja? Për të rënë të keq ma shumë. Për anë. Shkoj. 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 Që ishtë bërë. Pas ka met kjo pi Halloweenit. Kërkojmë falje. A mis Halloween jo bu. Me që jemi këto Le të bëjmë një përshëndetje speciale për sponsorat tonë. Po, erdh koha për ti. Hajde, A, be, ba, Lila, dis- a, be, a, Lila, ni a, dorë, be. Majku Mustara. Më ndej që kanë, no, le të shkojmë. Hajde, unë do të qif sa me Me qenë se dul Momoja. Momo, rent a car. Kush don të morë rent a car? Kratko i jasno, pa zero depozit. Qeret mera, treja, kërcka, automatik, manual. Mund paraqitet ke momaja, mund shkone te aeroporti uh, Prishtinë, Tiranë edhe në Shkup. Idemo dalje. Vlak Vercollung Logistik AG. Kush ka mallra për transportim pi Zvicre në Maqedoni ose pi Maqedonie në Zvicër? Mund paraqitet ke Vlak Vercollung Logistik AG. Qisho Vercollung, Vercollung o Carina. Doganim. Kush don të bone doganimin e të njëjtave gjojave që do t'i transportone pi Zvicre në Maqedoni ose Maqedoni në Zvicër, mund paraqitet ke Vlak Vercollung Logistik AG. Jalla, A vllak që shobe? Akëll. A ke bo vllak Për të rishit Jalla, mund ma bjere një, një, një kainqe Pi Zvicre vllagu Zvinaj me vlagu. Ai vetëm ka ish vin. Ta lidhish, cak. Nuk vin drejshe. Do vine, do vine. Okej Uh, vazhdojmë. Buonasera, Baba vallumdish ragazzi, ashtu si i thënë? Ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi. Rivedil. Firma e cila mirret me shitjen e ngjyrave dekorative dhe abribit, fasadave, gjojave, sendeve dhe plus i përpunon ata. Ka fabrik në Ballkan, i prodhon, i shet, i përpunon, kush don ta kijet ambientin e shpejës, punës, fabrikës, studios, diqonit, E si qefe, qefe. mund paraqitet ke Rivedil, 100% tekniku e italiano. Pse qeshe me të? Këto është se do thotë kush don le të feston do hi. Ma të gojë. Ene Kush ka met? kush ka met, kush don energji pozitive. Mund peje ka një Go Plus, Po si kush don të freskohet mund peje një Sola, mund ta vënë unë një sola. Unë ju, mëso se se këto. prej që se do vi, mu mos më keni lonë këto për të ja, se ma keni Renat tha, kemi lonë. ke ec. frigideri. Hala me, regjia për te. me nar suji jam. Me long shege, pjaqa. A, nëse do është të qësh dhe një Go Plus ti që e ka Turqia. Boft merë gajret. Up. Ëp, Çfyze. Au, e shtrejt. Oh, biro, pas kom pas nevojë. Sola. Mos kurseni hiq. Launi goliq. Adis? Shumë bukur, shumë bukur. A, do t'ja thurim një kajng? Do t'ja thuri më regjia Një për kajng qefin arabeske? Orientale. Orientale. Hajde ze kosal. Ajni anda ismarlar. Ajda oroj adis alsan san san. San, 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 san. Hajde. Hajde, alla gjimbir gitara. Hajde. Hajde mariachi. Me qisher dhe pi Stambolit, oj, oj, Emine Me qisher dhe pi Stambolit, oj, oj, Emine Ishan gjit bisht avionit, oj, oj, Emine Ishan gjit bisht avionit, oj, oj, Emine Sa dul copa e fustonit, oj, oj, Emine Sa dul copa e fustonit, oj, oj, Emine Sa lokoma tek tinjonit, oj, oj, Emine Sa lokoma tek tinjonit, oj, oj, Emine A e shef se kështu nuk shkon, oj, oj, Emine A e shef se kështu nuk shkon, oj, oj, Emine Nuk o jeta leksikon, oj, oj, Emine Nuk o jeta leksikon, oj, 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 Emine. Aman. Shile. DJ. Vur. Kalle Ju Fike. faleminderit shumë që na ndoqët. Telespektator të nderuar. Mos harroni të na bëni kani qish subscribe Like, në subscribe. YouTube, Flow vrejtja butonin e subscribe-it, kani follow Instagram, Facebook e ne në TikTok. Faleminderit edhe një herë. Regjia është këtu Regjia Ene Adisi nuk folin. Ta Po, Oni s'ka lidhje pres të mbaroni zotri. Ai bon, Fal- faleminderit ai shumë. bon si ato ke KSHZ, ke pa këto folin. Une, unë më i që i përkthi. Atëherë, s'ma dhon pak. Hajde. Faleminderit e në pimije. Natën e mirë dhe miru pafshim telespektator. Natën e mirë. Ciao.